Opozita kërkoi sot nga parlamenti miratimin e ligjit për minimumin jetik, i cili sipas Partisë Demokratike është i nevojshëm për të shpëtuar nga varfëria 1.3 milion qytetarë shqiptar. Në një konferencë për gazetarët, lideri i opozitës Sali Berisha, së bashku me ekipin e ekonomistëve, shpjegoi se për të përballuar nevojat minimale, një qytetar në vendin tonë ka nevojë për 200 euro në muaj. Shqipëria është një vend që i vetëm që nuk garanton qytetarëve vetë, nuk i mbron ata me një minimum jetik, me të cilin ata mund të blejnë ushqime dhe përveç ushqimeve, pak më shumë se gjysma e të ardhurave, duhet të mbeten për plotësimin e nevojave të tjera. Berisha shpjegoi se nga pagesa prej 200 eurosh përfitojnë së pari pensionistët, të cilët në masën 80% marrin më pak se minimumi jetik. Përfitojnë të gjithë familje në ndihmë ekonomike të cilët marrin një mbështetje qesharake maksimumi 8.000 lekë. Duhet përfitojnë studentët. Lideri i opozitës shpjegoi se Shqipëria e ka mundësitë ekonomike për të përballuar vendosjen e minimumit jetik nëse luftohet korrupsioni. Kontrolli i lartë i shtetit ka gjetë se në 9 muaj qeveria ka abuzuar, ka vjedhur dhe shpërdoruar 122 miliard lekë. Sa është fondi i pagave në Republikën e Shqipërisë? Fondi i pagave në Mosgaboj është 97 miliard lekë. Pra, vjedhet 130% fondi i pagave. Deputetët e opozitës depozituan pak ditë më parë në parlament një projekt ligj për vendosjen e minimumit jetik, e duke u bazuar në një studim të avokatit të popullit, sipas demokratëve ky minimum duhet të jetë në vlerën 200 euro në muaj. Për domosdoshmërinë e miratimit të këtij ligji, demokratët kanë sjellë si argument shifrat e Eurostat, i cili e rendis Shqipërinë me nivelin më të lartë të varfërisë në rajon, me 46% të popullsisë që jeton në kushte varfërie.